Emanuel Egbo është një emër i njohur në Shqipëri, trajneri që 2 vite më parë shkroi historinë me Tiranën, duke i dhuruar Bardhë Bluve titullin kampion. Egbo ka lënë gjurmë edhe në Nigeri, duke qenë portier i Super Eagles. Ish trajneri i Bardhë Bluve nuk e ka fshehur kur dëshirën e tij për të rikthyer në atdhe dhe mbi të gjitha për të drejtuar përfaqësuesen e vendit të tij, Nigerin. Emri Egbo ka dalë sërish në skenë, pasi përfaqësuesja nigeriane nuk po kalon një moment të mirë, ku ardhmja e trajnerit aktual është vënë në dyshim. I kontaktuar nga Sport News, Egbo pranoi se agjenti i tij ka nisur kontaktet me përfaqësuesit e Federatës Nigeriane të Futbollit, duke vërtetuar se emri i tij është në listën e trajnerëve që mund të marrin drejtimin e shqiponjave. Partizani rikthehet të luajë.